Dita që duhet të pres barin që thoni, edhe po nuk e preva një herë në javë, nuk më zgjumi pse, arsyeja është kjo. Se këtu në Angli bihen shpesh shira. Edhe bari rritet shumë shpejt, edhe e keqja është që nuk gjen ditën në fakt, se kur ta presësh, se nëse ka rënë shi nga dita e parë, është i lagur edhe është shumë vështirë që ta presësh, se ngjitet i gjithë nën makineri, edhe të lodh akoma më shumë. Ndaja edhe duhet që të gjejmë ditën që nuk ka rënë shi ditën e parë, edhe është pak i thatë bari. Fare i thatë nuk është, po nejse, që të më na lodhi aq shumë. Kisha edhe djalin në shtëpi në këto momente që po presja barin edhe po vinte edhe ai lart e poshtë. Gjasma t'i ndihmonte mamasë, po të bëj edhe ai shkreti do dhe ai të lozi. E si shikoni kopshin e bëra e përgatita është perfekt. Kemi për të lojtur futboll me djalin, nuk mbjellim lule. Ndaj të gjithë ju të tjerët që mund të më komentoni tani të mbjell lule, domate e patate, nëse doni, nesër që në mëngjes jani të mbillni patate.